Si pas parashikime, trafiku ajror do të përballet me ritme të ngadalta dhe shumë më të ulta se sa nivelet që paraqiteshin në vitin 2019. Detajet e këtyre niveleve dhe parashikimet e bëra na i sjell Sara nga Kubi. Një raport i fundit tregon se trafiku ajror në Europë mund të mos kthehet më si në nivelet që kishte para pandemisë së COVID-19 deri këto në vitin 2029. Një raport të tillë dhe parashikimet lidhur me këtë e ka bërë Agjencia e Menaxhimit të Trafikut Ajror Eurocontrol, i cili tregon se numri i fluturimeve në hapësirën ajrore në Europë midis janarit dhe prillit të këtij viti ishte poshtë 65% krahasuar me të njëjtën periudhë në vitin 2019, sikurse paraqitet edhe në këtë grafik, ku këtu kemi vitin 2019 dhe këtu kemi uljen që pësoi përgjatë vitit që filluan edhe izolimet e pandemisë së COVID-19 që sigurisht kufizuan edhe lëvizjet ajrore. Ndërkohë, në varësi të nivelit të shpërndarjes së vaksinave anti-COVID kundër varianteve, jo vetëm variantit origjinal, por edhe varianteve të reja, Agjencia ka parashikuar tre modele për të ardhmen e udhëtimeve ajrore evropiane. Dhe skenari më i mirë ndër këto tre parashikime ka supozuar se kufizimet e udhëtimit do të hiqen deri gjatë verës së këtij viti, pra 2021, dhe do të ketë nga ana tjetër një rikuperim të niveleve të trafikut ajror deri në vitin 2024. Ndërkohë Eurocontrol është shprehur se nëse procesi i vaksinimit do të jetë i ngadalt në Evropë dhe globalisht, kjo do të pengonte fluturimet, besimin e pasagjerëve dhe si rjedhoi do të vononte edhe një rikuperim deri afër fundit të dekadës. Ndërkohë nga ana tjetër, drejtori i përgjithshëm i Eurocontrol, Emanon Brennan, është shprehur lidhur me këtë raport se situata mbetet shumë sfiduese për aviacionin evropian, ne po i afrohemi verës së vitit 2021 për këtë viti dhe shumica e kufizimeve janë ende në fuqi pavarësisht përparimit inkurajues të procesit të vaksinimit. Nga ana tjetër, drejtori i përgjithshëm ka bërë edhe një postim në faqen e tij zyrtare në Twitter, duke cilësuar se ndoshta do të kemi rreth 50% të trafikut ajror të vitit 2019 për të gjithë vitin 2021. Pra, përkatësisht 5.5 milion fluturime dhe deri në fund të vitit të ardhshëm trafiku do të rikuperohet vetëm 72% të niveleve që kishte në vitin 2019 dhe mund të kthehet në nivelet para pandemike në vitin 2025, për ky ka qenë edhe raporti lidhur me trafikun ajror që ka paraqitur Eurocontrol.